Nda nga jeta sot miku, kolegu, Fatmir Gjellili. Shpresonim dhe gjithë duke shtyrë dita ditën që e të takelon dhe situatën e vështirë në të cilën ndodhesh, por nuk që e thënë, Zoti I mori frymën, e mori fizikisht, por a I do të rroj për jetë në memorien e qytetarëve fierak, për dhe qytetarëve të Republikës ata që e njofën, në karierën e ti shumë fare. Shumë sepse Fatmiri ishte I kudo ndodhur. Natyrisht nuk ishte vetëm artist, por ishte edhe I kudo ndodhur edhe në gjithë vendimet që shoqëria fierake kalonte. I përkushtuar për artin, I përkushtuar për gjitha gjërat që e prekuponin për qytetin e vet. Ishte një njeri sigurisht. Sigurisht nga bashkëpunëtorët më të afërt, kam privilegjin që ndaja me të gjitha sukseset në skenë, sukseset në jetë, ishim si vëllezër. Uroj dhe shpresoj që familja ta kaloj, sa më lehtë familja tje, Bardha, Erioni, Vajza. Do ta kujtojmë me jetë e motë. Me humin e ti vëllezër, teatri kjo institucionin shenjë, ka humbur shumë. Ka humbur shumë. Është vërtet një lajm për ne, kolegët, shokët, miqt. Është vërtet një lajm shumë I kopshëm, shumë I dhimbshëm. Na iku vërtet vllai, shoku, miku, njeriu I zemrës, vërtet. Tas personalisht për veten time, sepse me Fatmirin ishim lidhur për punën, unë kisha krahun e djathtë të punës. Të paktën këto 15 vjet, gjithë materialet humoristike, varietet që bënim në teatr, Fatmirin e kisha, si të them, shtyllën ku mbështetesha. Dhe sinqerisht mendoj që ishte vërtet për teatrin njëri ishte një humbje shumë e madhe, dhe pse Fatmiri edhe pse doli që dalë në pension, ishte I kudo ndodhur, ishte gjithmonë, nuk është se ishte në pension edhe aktivizohesh. Nuk aktivizohesh, domethënë ishte gjithmonë I aktivizuar, ishte si të them, domethënë ishte pjesa jonë. Ishte një humbje madhe. Që ishte vërtet një humbje vërtet shumë e madhe për artin, për teatrin, një humbje shumë e madhe për Ardashit, por ka një gjë të madhe në këtë histori, domethënë në këtë ngjarje. Ka vërtet një gjë shumë interesante që Fatmiri me punën e tij ka lënë vepra të mrekullueshme. Dhe unë dhe publiku do ta shikoj, ai është I gjallë vërtet. Dhe publiku do ta shikoj, ne kemi për detyrë gjithë materialet me humorin e tij ne do ta japim her pas here për publikun në media e kudo. Pra ai është ka dek ka gjetë në familje. Si? Herë, të marrë me gjithë. Ja.